E pa precedent në Big Brother VIP Albania zihet Amos dhe Maestro për gjërat të cilat mbase çdo kush nuk mund t'i kuptonte, aq lehtë. Amosi ditën e sotme është kthyer Maestros për një shaka apo batut nga ana e tij e quajtur. Kështu, ndërkohë Amos është shprehur se kjo është e disa ta herë dhe nuk do t'ja tolerojmë më këtë gjë Maestros t'ja thotë atij. Prandaj i vë 0 në këtë pjesë. Pra debati i tyre ka vazhduar edhe më tej, ndërkohë mund të themi që çdo gjë mes Amosit dhe Maestrit duket se do të përfundoka këtu.